Përshëndetje të dashur nxënës. Nga lënda gjuhëshqipe, në orën e kaluar kemi folur për kundrinorin, ndërsa sot do të mësojmë për kundrinorin e drejtë. Sigurisht në ekran i keni të paraqitura rezultatet e të nxënit, po ashtu fjalët kyç dhe burimet. Kundrinori i drejtë. Kundrinori drejt është gjymtyrë e dytë e fjalis që shënon objektin tek i cili kalon veprimi shprehur nga folja. Objekti mund të jetë frymor ose jo frymor. Sot Arjani festoi ditëlindjen. K, cilën festoi Arjani sot ditëlindjen? Kemi kundrinorin e drejt ditëlindjen e shprehur me emër. Shokët e shoqet e uruan Arjanin. Kë e uruan? Arjanin. Kemi kundrinorin e drejt. Sigurisht, pyetjet për rasat ju i dini, i keni mësuar më herët dhe është rasa kallëzore. Ata gatuan ushqime të shijshme. Çfarë gatuan ata? Ushqime të shijshme. Pra, kemi ata, është kryfjala, kallëzuesi, gatuan, dhe ushqime të shijshme, gjymtyra e dytë, konkretisht, kundrinori i drejtë, shprehur me grup emror. Kundrinori drejt zakonisht është një gjymtyrë e domosdoshme në fjali. Kundrinori drejt është plotës kryesor i foljes. Ai nuk mund të hiqet. Ata organizuan një fest. Ata organizuan një fest. Ata, pra të dashur nxënës, veç e dini që është kryfjala, organizuan është kallëzuesi dhe kundrinori drejt është një fest. Provoni të hiqni kundrinorin e drejt në fjalinë e mësipërme. Ata organizuan e sheni se fjalia mbetet e përgjysmuar. Si ta dallojmë kundrinorin e drejt? Për të gjetur kundrinorin e drejt të një folje, bëjmë pyetjet. K, cilin, qfar, drejtuar foljes. Era e marrë të ndrapin e moqëm të judbines. Era e marrë të ndrapin e moqëm të judbines. Këtë tund, era e marrë. Qfar tund? Rapin e moqëm të judbines. Është kundrinori drejt dhe shprehet me grup emror. Vendi kundrinori të drejt. Në fjalin dëftore, kundrinori drejt zakonisht vendoset pas foljes. Ata kërkojnë ujë për gjën e gjallë. Ata kërkojnë ujë për gjën e gjallë. Çfarë kërkojnë ata? Ujë. Shikoni me të kuqe e keni kundrinorin e drejt ujë, pra shprehur me emër. Natyra e kundrinorit të drejt. Kundrinori drejt është zakonisht një grup emror në rasën kallëzore, një emër në rasën kallëzore, një përemër në rasën kallëzore, një trajt e shkurtër e përemrit vetor në rasën kallëzore. Pra, të dashur nxënës, kundrinori i drejt qenka në rasën kallëzore. Mos harroni ju lutem. Kundrinori i drejt kur është një grup emror në rasën kallëzore. Nga lartë nisë e endet një pëlhur shumë e gjerë e shumë e gjatë
që fshin për një mend gjithë majat rreth e rrotull. Pra dhe njëherë lexojmë së bashku, nga lart nisë endet një pëlhur shumë e gjerë e shumë e gjatë që fshin për një mend gjithë majat rreth e rrotull. Kë fshin për një mend gjithë majat rreth e rrotull. Kemi grup emëror në rasën kallëzore gjithë majat rreth e rrotull. Është kundrinori i drejtë, pra shikoni keni me të kuqe. Kur është një emër në rasën kallëzore, voglushi e shikoi me dëshirë pulbardhën. Kë e shikoi me dëshirë voglushi? Pulbardhën është emër në rasën kallëzore. Dëbora e re i ka veshur të gjithë me petkë të bardhë. Dëbora e re i ka veshur të gjithë me petkë të bardhë. Të gjithë kemi për emrin në rasën kallëzore. Dhe fjalin, motra më thret shpesh në telefon. Kemi traj të shkurtër të për emrit vetor në rasën kallëzore, më. Motra më thërret shpesh në telefon, shikone me të kuqe më, trajta shkurtër e për emrit vetor. Trajta të shkurtra, i kemi të vetës e parë, më, na. Vera më falenderoj, Vera më falenderoj mua, pra mua më. Vera na falenderoj. Vera na falenderoj. Trajtën e shkurtër na. Ne na. Veta e dytë, të, ju. Vera të falenderoj. Ty të. Vera ju falenderoj. Ju, ju. Dhe trajtat e shkurtra të vetës së tretë e i. Vera e falenderoj. At e. Vera i falenderoj. Ata i. Pra, këto ishin trajtat e shkurtra të rasës kallëzore. Në qovë se fjalia ka kundrinor të drejt të shprehur edhe me përemër, edhe me trajt të shkurtër, trajta e plot mund të mungoj. Me falenderoj duke me shtrënguar dorën. Pra, trajta e plot mund të mungoj. Shikoni trajtën e plot e keni mua në klapa. Trajta e shkurtër është më. Mbiemri nuk mund të jetë kundrinor i drejt edhe në qovë se i përgjigjet pyetjes çfarë. Merita është shqiptare. Çfarë është merita? Shqiptare. Në këtë rast kemi kallëzuesor të kryfjales. Pra, mbiemri nuk mund të jetë kundrinor i drejt edhe në qovë se i përgjigjet pyetjes çfarë. Detyrë shtëpie. Të dashur nxënës. Vendosni kundrinoret e drejt aty ku duhet. I kemi kundrinoret, punën, këmbët, folen, qimen, atdheun, gunën. Fjalia e parë, shikone, duaje, keni me vendos një kundrinor të drejt, si shqipunja, prap një kundrinor të drejt. Duaje atdheun si shqipunja folen. Dhe kështu vendosni në fjali kundrinoret për katës kundrinoret e drejt, pra. Të dashur nxënës, kjo ishte njësia mësimore kundrinori drejt. Suksese e miru pafshim.